2% e klerve të kishës katolike janë pedofil. Kjo deklaratë fort ka ardhur nga vet Papa Francesku në një intervistë për La Repubblica, e cila është hapur me titullin Papa, ashtu si Jezusi, unë do të përdor një shkop kundër prifterinve pedofil. Si pas Papa Francesku, abuzimi me fëmijët është kthyer në një lebër që po infekton kishën, duke u zotuar të përballet me ashpërsin që meriton rastin e fjalë. Kalkulimi i shifrës prej 2% është bërë nga këshiltarët e papës, shifër e cila përfaqëson rreth 8000 pritërin nga 414000 të tillë në të gjithë globin. Në mesin e 8000 klerve pedofil që ka cituar papa, përfshihen pritërin, peshkop dhe kardinal. Ndërkaqë, zëdhënësi i Vatikanit, at Federico Lombardi, mohoi që papa të ketë pohuar ekzistencën e kardinalve pedofil. Vitin e kaluar, papa Francesku forcoi ligjet e Vatikanit kundër abuzimit me fëmijët, ndërsa në fillim të këtij muaji kërkoi falje për viktimat e abuzimit seksual nga ana e pritërimve.